Parti kat lemat bukrën kar, me fuqin e kësaj zëmre do kënoj. Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, ja ku takuam në rubrikën Kombinim. Sot do të flasim jo për një vend të caktuar në trojet tona, po do të flasim për një vend gati të shenjë për shqiptarët e Amerikës. Do të flasim për restorantin e një shqiptari të madh, restorantin Pierre Four të Antoni Athanas, që u bë një qendër që vazhdimisht ndihmoi shqiptarët. Ai është mbyllur tani, madje edhe shembur. Pierre Four i Antoni Athanasit ka qenë një vend shpëtimtar për emigrantët shqiptarë që vinin në Shqipëri, ku ata bënin hapat e parë mbi të urdhëruri në të dhomën e ngrënjes, duke vazhduar edhe fotot të zeza të bardha të mysafirëve të famshëm që kishin shkelur e ngrënë aty, si aktoria Hedy Lamarr apo presidenti Richard Nixon, duke hedhur një trumz lan të mirës së gjelbër në fund të avullit të atij restoranti, e nga gjithë pelegrinët që mbajtën zi për fundin e Pierre Four të Antonit në ujrat e Bostonit gjugor, nga të gjithë shqiptarë amerikanët lokal, ata janë që mund të nëndohen më së shumti nga shëmbja e këti lokali. Për më shumë shqiptarë amerikanët, restoranti dhe krijuesi i tij legjendar kanë qenë pjesë e zemrës rase të komunitetit shqiptarë të Bostonit. Dhe për një brez të kohëve të fundit e emigrantëve shqiptar, Pierre Four ka një rëndësi të veçantë. Ishte përvoja e parë e ndeshjes me jetën amerikane, vendi ku ata ndjeshin të sigurt për gjetur punë, edhe se nuk dinin anglisht dhe nuk kishin asnjë përvojë tjetër. Duke qenë se gjuha shqipe ishte kualifikimi i vetëm që Antoni Athanas, pronari që jetonte praktikisht në restorant, kërkonte. Të gjithë duhet fillonin diku, thotë Leo Keka, i cili punoi për Pierre Four për 7 vite derisa mbriti në vitin 1990 në Amerikë, e kur erdha në Boston dëgjova: "Ah, je, shko tek Antoni, ai punson të gjithë shqiptarët." E të gjithë dinin këtë. Kush rinte tezat e mi që më pritën këta të sapo ardhur në qytet, pastorët e kishave ortodokse shqiptare në jug të Bostonit, të cilët dërgonin ushtritë e tyre të lutësve në dhomën e ngërnjes së Athanasit, punëtorët e mesportit në Logan, të cilët mbanin numrin e tij telefonit të restorantëve të dobishëm për mbritjen dhe për dërgimin e shqiptarëve në kërkim të punës. Keka ishte ndër të parët që erdhi në Amerikë, kur një valë e madhe po ikte nga Shqipëria në fillim të viteve 90, pasi regjimi shtypës komunist ra dhe dekadat e izolimit përfunduan. Athanasi kishte ardhur këtu shumë më herët. Kishte ardhur në vitin 1915 në moshën 4 vjeçare. Ai filloi të punonte në restorante në moshën 13 vjeçare, duke shkuar nga tendat e pritjes te tryezat e pritjes për zotëruar vendet e për të ruajtur vendet, dhe në kulmin e saj Pierre Four u bën një nga restorantet më të suksesshme në Amerikë. Athanasi u bën një legjendë në Boston, një gjysmë shekulli në mesin e shqiptarëve të tjerë. Më kujtohet që ecja tek Anthony në atë fronin e tij të vjetër, ai ishte ulur atje, thot Keka. Kështu, ai sa më pa mund të thoshte se isha shqiptar, e në mënyrën e parë që më pa, më thirri: "Ajde këtu." Keka është një djalë fshati. Ai unë poshtë nga restoranti i madhë me figurat të këthendura për i dyrë, u të roqja shumë nga mbulesat e bardha me fotografit politikaneve dhe aktorëve të famshë. I angazhuar në një vend përpunuar si busboy, a i nuk kishte këpucet e zeza që i duheshin. Prandaj, Athanasi i gjeti një palë dhe ja dha, ato ishin të vogla dhe ja bën këmbët që rrindin gjatë. Por Keka, me 20 dolarët e parë që bleu natën e parë, shkoi për të bler një palë këpucë për masin e duar. A ishte në rrugën e tij të mbarë. E gjithë familja ime, më vonë, në Shqipëri mbjetoi në sajt të tij restoranti, thot Keka. Qindra të sapoardhët e ndoqën. Për ta, Pierre Four ishte një kurs për plasje dhe ballafaqimi me jetën amerikane. Çdo i sapoardhur do të kalonte atje si ai që ishte në universitet,
thot Agron Gjerasi, një inxhinier i cili mbriti në vitin 1993. Mësuam ka shumë gjëra atje. Punonjësit e ri mësuan shpejt gjuhën angleze dhe për shkak se Athanasi i donte edhe emigrantët se Zak nga bregu i fëltisht, po thuaj se ashtu si shqiptarët, mësuan të bashkoheshin me njerëz që ishin të ndryshëm nga vetja dhe të bashkëjetonin me ta. Në fund të ditës, ai do viste dhe të pyeste një nga 100 punonjës. A ke bërë parat mjaftueshme sot? Thot Edward Lela. Tani një manager që ka një bar herb, pikërisht ai që mbriti në vitin 1998, syriti vigjilonte me gjithçka, thot ai. Ai na mësoi si të ishim jo vetëm punonjës të mirë, por njerëz më të mirë. Antoni Athanas tiq në vitin 2005, në moshën 93 vjeçare. Në javën apo dy javët e jashme, restoranti, i cili ishte një orë, u mbyll. Pikërisht para disa vitesh, pas 50 vitesh. Ashtu si shihet edhe në postimet e më poshtme. Kote fundit, më pak shqiptarë kanë gjetur rrugën drejt Amerikës drejt ujrave për gjetur punë. Ardhit e kote të fundit kanë më pak nevojë për punë restorante, ata vinë me arsim më të mirë dhe me më shumë burime. Por jeti mbetet keka, i cili tani zotëron restorantin Alba, një restorant i madh në Quincy, ka dëgjuar që disa punonjës të ish Pierre Ford kërkojnë punë, dhe ai kërkojnë t'i marrë atë punë. Po hirë të mallit të kohës së vjetër, keka u kthye në vendin e tij të punës para se të prishin. Dhe ul për herë të fundit në mesin e tavolinave që dikur i pastroi. Është shumë e trishtuar, thot ai. Ky vend ka ndryshuar mjaft jetë shqiptarësh. Dhe nderim dhe përkujtim Antoni Athanas, këti shqiptari të madh dhe restorantit të tij Pierre Ford, që ditit të shërbente, jo vetëm klientëve, por dhe bashkëvetare. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dhamë fund emisionit ton, Kombi Ynë, do takohemi në emisionet të tjera. Për ty ka të vëmë, ma të bukrën e ka,